Eçke nuk ke nevoj për ndim, tani më ke mua, chatbot e Telekom. Unë jam ndim si yt virtual në chatin e Telekom në Facebook. Punoj në çdo orë të ditës dhe natës. Sa herë të kesh pyetje ose nevoj për ndim, gati për të filluar, më shkruaj në Facebook dhe unë do të ofroj për ofertat, aktivizimin e paketave, telefonat, konfigurimet dhe çdo lloj pyetje që mund të kesh. Okej, po thuaj se të gjitha. Telekom, çështë që na lidhin.